Pushuesit e shumë që kanë zgjedhur Velipojën për të kaluar disa ditë në brezin ranor, në vend të parkut dhe pemëve, sot kanë parë flak. Në panik dhe për shkak të tymit, ata janë detyruar të braktisin plazhin. Në vendngjarje janë nisur me njëherë forca zjarr fikse, por vetëm me një mjet për fikjen e zjarrit. Mendohet se flakët që kanë dëmtuar më shumë se 80 hektar pyjet të jetë i qëllimshëm, por ende nuk është identifikuar asnjë nga autorët e kësaj zjarrvënieje. Policia është ende duke hetuar për zbulimin e tyre. Situata kritike është edhe në një tjetër zonë turistike. Voskopoja është përfshirë nga flakët pas ditën e së dielës, e rreshjet e pakta të shiut të rëna gjatë natës nuk kanë ndihmuar në shuarjen e tyre. Këto janë pamjet që ofrohen në pyllin e Voskopojës një ditë pas zjarrit masiv. Banorët thonë se është një dëm kolosal për zonën e tyre turistike. Rreth 1000 hektar u dogjën nga zjarri fuqishëm që angazhoi gjatë gjithë natës, jo vetëm zjarr fiksit, punonjësit e bashkisë të pyjores, por edhe banorët të zonës që kanë punuar duke mbajtur nën kontroll vatrat e fshehura të zjarrit. Qose do të eliminohet krora e gjelbre pisha e Voskopojës unë be turizmi. Bile që dije, shumë turiste u kësyen nga frika e zjarit dhe Voskopoja ishte embulluar me tym edhe u kësyen, shumë turiste u kësyen. Më dhim se të fshati, letëri pa punuar edhe një javë vetëm të shuet zjari, pasi e kam në zemër Voskopojën. Edhe e dua me gjithë shpirtin dhe do kontriboj si unë dhe të tjerët për të shojtur zjarin, për të ruajtur këtë pasuri të madhe. Kjo është pasuri më e madhe se sa lokali që kam unë. Ka qenë dije, po e gjithë Voskopoja në kemp. Për të shojtur zjarin, demi shumë, është bërë shumë demi madhe dhe qoftë me kaqë. Po vlerësimi para prake është rrotu 1000 hektarë të përshkruara nga zjarin. Nuk di më sa janë të djegura, në më dhe. Shërbimet po punojnë, shërbimet e policisë, shërbimet e tjera të informacionit, po punojnë për të gjetur autorët. Ndonë sa unë grit alarmi se zjarret janë të qëllimshme, policia ende nuk ka asnjë të dyshuar apo të shoqëruar për këtë situatë. Policia thotë se zjarri i rënë është i rastësishëm.